Posh, zotin, ajo ka morë molli, qashtu ishë më ka morë molli mu për juve. Ju ka morë. Për te hajgores, jam shumë i lumtëm që po takohëm sërish. E tash, në logon e klan Kosovës. E unë halo jam qaj njajti, pa pare, po pres njerës në maqil derën, me mjop me hongër, me mbo konak, do me thonë, i njajti, s'ko më ndryshu, heq. Po që shikom të regu dhe ma herët, kjo është veç një eksperiment shoqënor, për me po, so janë zemërgjirë shqiptartë. So janë bujarë. Edhe, so po e praktikojnë mikëpritjen. Ma herët jëmë konë në qytetet e Kosovës, Shqipnisë. Po tash, i ka orë dërani, me vizitu shqiptartë, e Macedonisë e Veriut. Me qka personalisht mu më asocion Macedonia e Veriut, është periuda e fundit, dhe me thonë, lufta në Kosovë. Ju që moj shumë men, se i kom pas 25 vjetë, po jam rrit me rëfimet e familjarve për atë periudë. Dhe me thonë, ka pas shumë familjet kësoj anë, të cilët i kanë strehu familjet e përvujtëne të Kosovës. Sët e kom gjetë konakon pikërisht të një familje e cila i ka strehu gjatë luftës do familjarët me. Unë personalisht nuk i kom po asniherë, po fillimisht le ta shijojmë shkupin gjane gatë, qështë qështë është. Kë është Shkupi, kryeqyteti i Maqedonisë së Veriut me rreth 500.000 banorë. I themeluar gjatë mijë vjeçarit të parë para Krishtit, ky vendbanim konsiderohet të jetë i lirë, me vonë ishte qytet Dardan, ndërsa gjatë sundimit Osman ishte pjesë e vilajetit të Kosovës. Deri në vitet e 90-ta, Shkupi ishte qyteti i banuar me mësë shumë të shqiptarë, ndërsa sot, si pas statistikave të fundit, del që veç 23% e popullsisë e krye qytetit është i banuar me shqiptarë. Për mes Shkupit rrjedh lumi Vardar, gjatësia ti prej 301 km e bën atë jetë me i madhi në Maqedoninë Veriore. Bojnë në surprise për juve, me stilin të bukur i ndërruar. Vetëm shikoni drejt, ju lutem. Vetëm shikoni drejt. Shikoni drejt. E çka i tu bo? E vizatëm profilin e juve me grëshor, është shkolla arte nga Italia. Mirëdita, përshëndetje, që e Lindi, jenë artista. E bojnë një surprise për... Hajde, Lindritin. Antonio Banderas Lindrit. Oh, kom e staj. Jam prej Kosovës. A, Kosovës, shumë bukur. Jo, këto të Shkopa? Pre arne kam nga Shkupi, po jena në Itali, Riccione e Rimini, një bregdetit në Itali. Kjo është profili juve. Stilin e kini respekt për juve si italiane kini. Unë në doke të ne kam pak të madhe, po. Sa dit do t'ini në Shkupë? Veç sot jena. Po? Dhe unë e kom dalë me vizitu Shkupin, po jam dalë me një sfid. A, bravo. Që me nejtë 24 orë pa para dhe me po mikëpritjen e banorëve të Shkupit. Po, e të këshyre qysh... Mirë se na erët në Shkup. Mirë se ju gjeta, falemderit. Me nëzi po pres me po që ke po, bo, se viç po të shonet, të e silë një letër dhe me gërshon. Kjo është inderuar Liridoni nga Kosovë. Lindriti. Lindriti, më falë. Shikoni? Pa problem. E, këla, Mr. Antonio Banderas. Oh! Edhe një ram nga Shkupit. Shikoni? Jo në di profila Lindrit, një për juve dhe një për dashurin e juve. O, oh, falem deri shumë, ku pedin që kam dashur. Numri një, dhe një për dashurin e juve. Le pa fjallë. Urnoni. Klumshin, durt. Falimin e. Ani që është mi ke bo mjekrën. Me mjekrën. Ani votën. Erë votën të syri. Klum, ta. Nuk është problem. Kalon që i mirë, inshallah, gjithmonë t'i një gëzum, e knaq, inshallah, busë qeshe t'i një gjithmonë. Inshallah, qësh është jetë akto në Shkup? Po, nuk është keq, mirë është. Ma shumë rinje ka nikë në Evropa, mirë është, nuk është keq. Bashpunimi me Macedonë, qështë e keni? Jo shqiptartë. Po, mirë. Sosh, si koha si për para, tash, s'ka, barazimi është tash. Po. Si të Macedonë, si të shqiptari është barazimi. S'ka, si për para, është ndryshojë jeta edhe këtu. Edhe bashpunimi është
Mas mire. Mas mire, po. Po falja Kosovës për me. Është emisioni i parë në Maqedoni edhe po kthejna me një dhuratë. Nuk është problem. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve. Mirë pashë, kalojë. Gjithë të mirë. Tash këto e mbaj si dhuratë, është kështu. Qysh e dënin vitin 1963 në Shkop, u pat bëni tërmet gojaj madh ku e pat shkatru edhe këtë pjesën e Shkupit. Gati krejt Shkupi ka qenë nën Renoja. Po, masandej e kanë rindërtu. Çka më bën vitin 2006? Ja nesën këto shtatorët, delshin si këpurdha, ja nesën fasadat, i hupi krejt identiteti, u mundun me bo diçka, u mundun me saju gjonat, të ndryshme me ndru historin, etjer, etjer, pëse jo këto veç i dini. Na, jena ardhë me po njerëz, më shoqnu me njerëz, më u knaq. Kështu që po e shohim edhe këtë pjesën e re të Shkupit, të shohim se çka kanë kavat. Ka po duho në qëtash është me provu fotin, apo mëj me e pi një kafe, me unë këfjell pak. Të këshyrim se apo mëj me marrë një papare. Përshëndetje. Hey, Lord. English? Yeah. Okay. I have a challenge to stay 24 hours without money. And I wanted to ask you, can I drink a coffee? Yes, my... Okay. Don't worry. Dečkovo, postranec. Po. Sorry. Po. Nuk qëllun shqiptar. Po. Po. Mirë është. Eci. Hajde të pim një kafe. E pas në haru këtë ndjenjen me hinë këtë eksperimentin. Po se pas në haru zanote. Thank you very much. Thank you. Për ndryshe, normalisht në Shkop që ka edhe Maqedon, kështu që na bjen mu marrë edhe me Maqedon. Deshta me bisedu edhe me ta se qysh kalojnë me shqiptarë, qysh janë lidhjet me ta, a bashkonojnë, e tjerë, po para kamera nuk është që dashtën fort me ofronë të cu. Oh, thank you very much. Po, si pas tyne, marrëdhëniet të tyre mes shqiptarëve edhe Maqedonëve janë shumë mira, si bojnë problem njërë tjetërit, mire i kanë. Shpresoj të jetë ashtu. Po, po besoj që po. Vazhdojmë, se s'kem shumë kohë. Thank you very much. Qështu kapak a pak, po këshyrëm edhe Maqedonë, se janë zemërgjera jo. Se për shqiptare e di që je. A dhe me shku të qendra tregtare? Shkoj! E kur jem në Shkup? Është e pa mundur pa ardhe dhe me vizitu këtë pjesë, ku thuhet që ka qenë shpia e nën Terezës. Po, për me mësu ma shumë rreth nënës Terezë, është edhe muzeo për kujtimor i cili ju ka kushtu veprimtarisë të saj, kështu që po shkojmë atje, është shumë ofër, edhe këshyrëm se çka ka. Reja të i vendit, më në funderdo me të muzeo, e këtu po në apret, zotri Nastar Curri, drejtori muzeot. Faleminderit shumë. E di që t'kina nëzirë prej pushimit, po... Në bëj halal. Halal, bëj, po edhe është
traditë familjare që dikush kush vjen në shtëpi është mirë i zoti shtëpisë me prit edhe mirë se keni ardhur edhe ndërcia Jonas qërisht. Shumë faleminderit. Unë me zbrita me ardhë tek ky muze. A mundesh me na tregu këto pse është vendos pikërisht ky objekt? Tu ka qenë e ndërtuar kisha zemra e shejt e Krishtit. Edhe por me tërmetin e 63-s kisha u shem dhe Kjo hapsirë mbeti ashtu sjellën pasdore dhe qeveria e patë arsyeshme se mbi kishat, mbi bazamentin e kishës të ndërtohet kjo shtëpi muze. Kjo ka qenë saktë më 9 maj të vitit 2008, është hudhë lopata e parë për ndërtimin e shtëpisë përfitimore, ndërsa me 30 janar. Shtëpia muze, institucioni nacional, shtëpia përfitimore e 93 shkup, u hapë për vizitorë. Shtëpinë muzeje e vizitojnë diku 80 deri në 100.000 vizitorë. Do shta vlenë të përmendet se hyrja për në muze është falas. Nuk dua që të them se arsyetimi për vizitën e numrit kastëmal të shtëpisë tonë është ajo, por mendoj që në fakt është vlera që ka lënë nëna Terezë në mbar botën. E çka përmban ky muze? Për nga aspekti arkitektonik, duhet të theksoj se ky muzej është i ndërtuar në tre kate. Kati i parë, themi, e kemi hapsirën multimediale ose amfiteatrin, ku organizojmë manifestime të ndryshme, promovime të librave, projekte të ndryshme realizojmë, dhe tani këtu ku jemi është hapsira ekspozuese ose ndryshe thënë galeria, e kemi murin familjar i cili është fëmi i Kolbi Agjiut dhe Drana File Boja Agjiut, si pas asaj që kam lexuar unë. Kjo është një fotografi e fundit e nënës Terezë në Shkup, është me 25 shtator vitit 1928, pak para se ajo të niset për misionin e saj, tu e kemi certifikatën e pagëzimit. Unë qysh kam dëgju, nëna Terezë është pagëzuar këtë kishë, apo nuk është ashtu? Nëna Terezë shumë sakt. Bravos, nëna Terezë vetëm një ditë pas lindjes së saj është pagëzuar në këtë kishë edhe është pagëzuar nga prifti Don Zef Ramaj. Këto janë dimensionet origjinale të nënës Terezë. Origjinale? Po, origjinale, dhe përthonë nëna Terezë ka qenë kaqë edhe unë shprej falenderimet e miqvetan edhe nga Kosova, se kjo është një donacion nga Republika Kosovës dhe këtë e ka punuar Zharko Bashevski, po nuk e harrojmë asë një herëndimën e Kosovës. Ajo ndërtoj një punë të mrekulueshme me kredon se më shumë se për bukë njërzit kanë nevoj për dashuri. Vetëm një vit pasi që e mori çmimin Nobel për paqë, shteti ynë në vitin 1980 kemi fotografit në morë, shteti ynë vendosë për të shpallur si qytetare në deri në vitin 1980. Më 7 maj të vitin 2019, në shtetin ton ishte edhe Papa Francesku, i cili e vizitoi edhe kapsirën edhe muzeun ton, dhe ai lartë e vizitoi, e mbajti meshën e shejt dhe e bekoi atë hapsirë, ku komuniteti katolik çdo herë vinë dhe i mbajnë meshët e tyre aty. Ne mund të ngjitemi, po. Lirisht. Unë e quaj si është kishës, apo edhe së ndryshe e thënë si hapsirë shpirtërore, ku gjithdo 5 shtator tu, i pari i kishës katolike në Shkup, i peshë këthi Kirje Stojanov, me bashkëpuntorët e ti, vinë e mbajnë meshën solemne, se me 5 shtatore është ku shenjtërua apo jo, edhe reliktin e kemi një pikë gjaku të nënës Terezë, ku më pasi të mbarojnë ai ceremonial, sërish e marrin edhe e ruajnë në kishën zemrë e shejtë e Krishtit. Pas muzeo tash, po shkojmë direkt te stacioni i trenit. Opa!
se o lidha. Të shohim atje edhe një karakteristikë shumë interesante. Çka e bën të veçantë këtë muzej është pikërisht ajo ora. Dikur kë ka qenë stacion policor, jo mare, stacion i trenit, qar policor. Ora nuk është që tashun 5-17, po u konë kohën kur ka ra tërmeti në vitin 1963. Do me thonë që si ka ra tërmeti, ora është ndalë qatë kohë, edhe prej atëherë është qështu për këtë arsye edhe e mbajnë qështu qështë është. Pse është edhe shumë i rëndësishëm kjo stacion i trenit, është për faktin që në për këtë stacion kanë kalu shumë shqiptarë që e kanë marrë rrugën për emigrim. Ka që kishim edhe nga kjo pjesë? Hajde, vazhdojmë. Ikim, ikim, ikim. E, ta shihem të ura e guret. A bëm bre pe fillimit. Se kështë të tonë që me ndohet se është ndërtu prej kohës së Justinianit, po edhe prej gjysme se partë e shekullit të 15, do me thonë e kohën e Osmanve. Ashtë e gjatë 213 metra edhe e gjon 6 metra, dikur është përdor. Është përdor për kere, e tash është veç për këmsor. E, na po vazhdojmë, po kalojmë ka pjesa e shqiptarve. Andaj ka është atë qarshia e vjetër. Ku për nëzet, her nëzet, her të të marum. Urna. A keni për kepën e shkupit? Me të angull kepën e shkupit ta. Bashk po më intereson me lypë qatë kepë. Për shëndetje. Se ka një her po do të me i këqyr apo qëllan Macedon a shqiptar? Jo, edhe me qëllu Macedon foli shqip. A me, e, qatë ta. Se shkupi jo i shqiptarve. Se vinë Kosovarë këtu folin sërbisht. Për një ka që ashtu a? Anglisht, fali ja Shqipë. Se për folin sërbisht. A ka dhe që ashtu që janë isin sërbisht? Shumë, Kosovët folin sërbisht. Për një me a? Që me kalzun ashtu që sa... Po s'merë vesh tutët, kujti. Menon që Macedonia, Macedonia. A është për mu tutë me orin Macedonia, jo? A jam unë e qëtu. Po. Bobe Babgjësh i këm posë balista. Balista? Po, se unë atutëna. S'po vrej është atutësh. Si jeni? Mirë. Shpo kaloni? Që e valla, mirë. A dilni shpesh me përshku, a? Shpesh dalë. Një ka 2-3 erë dalë. A përdoret edhe për menotu njerës, a veç... Ja, menotu i. Për para po, para 3-14 vjetë, shta ju. Se përshavn që ajo shtatorja që atje që është, ajo që i ka të gju, ta shmës... Ajo është Romeo dhe Gjuljeta. Për një me, a? Qëtu ja kanë gjitë, amnina? Unë ja kam gjitë. A te? Pse si pas te, e? Romeo ka ra, Gjuljeta do me pështu. A, ma shumë si Titaniko. Qështë është jeta këto në Shkop? Po, dhe jeta qështë ta bajsh. Dyko që ja banë ufi ko, thit në kësan, këti ko, ufi ja banë. Unë është netën e kam, dhe që bëj, helam dilla. Mas mire. Qa ka të veçantë? Ne i ka Shkupi. Shqiptaria o mirë. Qaj po më intereson ma shumë, të qysh i kemë shqiptarët e Shkupit? Shqiptarë super i kje, varët për njerit. Koj i mirë, koj i keqë. Qka e keni një thonje jo të Shkupit? Ha, për thonë. Për shembol, unë kom një kepa e Shkupit. Kur të alëshon dikush? Kepën, a? Fore, a? Po. Po të alëshon kepën, a? Po. Te na e hangsh. E hongre. E hongre, a? E hongre. E pse bash kepën? Po që të ishka tash kepe së gjokje salom, shka tash, që të një hongër. 53 vjetë që si punë, beqarë po. Êshtë në një nungë se kaj t'je ke? Unë jam i Drenicës. E në Drenicë atje, ma tri ma jenë gratë. A për dojnë një gru të aman tri mesh. Shpijes, ajde. Joraj, gjdo të mirë, e shihemi. Para se me shku të qarshia vjetër, po e lakojmë pak rrugën edhe po shkojmë të shtatorja e Skënderbeut të cilën e kam bash përbol. Ja ku jemi, shtatorja e Skënderbeut e cila është vendosë në vitin 2006.
E ka këtë drejtim, do më thonë, ka lindja, edhe me dorën për pjetë që... Nalo! Ska lëni më kënej! Kjo është mozaiku i famshëm i Shkupit, ku janë gjithë herojnët shqiptarë, të cilët në epokat të ndryshme kanë kontribu për shqiptarinë. Ikona e Shkupit është qarshia e vjetër, e cila datën prej shekullit e 16, e që dikur i ka pas mbi 2100 dyqane. E kjo qarshi është ma e madhja në Balkan, më starojmë. Do me thonë, njëherë është e Stambolit, tani është qarshia e Shkupit. Si kjo qarshita dhe kjo e ka një stil oriental, do me thonë me rrugë gjana, po ma shumë me rrugë të ngushta. Shtrume me kaldrëm edhe me plaka. Qëta është jam e një otë kryç? Hajtë që knej. Si jeni? A jeni mirë? Si ka lutë? Mësë anin? Si e? Qërë kjarë për Kosovë në mësë me... Ska lidhje? Ska lidhje? Ja, ja. Këm respekt për me ka nëjko shirin, ashtë asja kësha falë. Ja, ja, për plafë kur qohet për një fmi, aja shumë do me thansë. Gjdo, jo sa e i ri ashtë i ditu në asë, pa ashtë do me thansë se ban njerë për njerëzimin. Një njeri që të afrohet, për me respektu njeri. E vërtet. Edhe fmi fmi. Falenderet. Bini ka një qaj? Bani, ban. Te, aj, pa. Jo, profesor, mësus, a? Unë e mësus, pëllar. 25 vite mësus. 25? Po. Keni japë këto në Shkup, qysh? Kemi japë në Shkup vitën 65, kam qenë klasa e 5, baba em ka punua punën matronë në menjerën e radushës, 30 vjetë, me beneficim, dikun 40 vjetë i ka bërë stash, dhe ka dalë në penzion. Mirë po, baba, kër nga ka rritë neve 5 mive me punën nër tokë, puna me e vështira është minjera. Shtashti une ja dije vlerën se une mbi tokë, edhe i kam 4 fëpi, duhet ma letë me pasurë se sa babem që nga ka rritë neve. 40 vjetë me fëmi unë. 40 vjetë? 44 vjetë. Qëfar ndjenja është me punu me fëmi? Që fëmit janë gjoja, angelo janë. Pse ju thënë angel? Se janë pafajshë. Gjdo mënyrë janë pafajshë. Ato kanë gjitha drejtat e lira, edhe në shkollim, edhe me pas print, edhe me lujt, edhe me lojnë a ketë. E ta qysh është tjeta? Qysh po kaloni? Ne shqiptarët i hupëm veset e këqia, i murëm, e i hupëm veset e mira. Cilat janë ato vese? Veset e mira, popullë shqiptari ka pas, janë konë bëqit mirë. Kanë pas besim një tjetër, kanë dimunja një tjetër, janë konë luftarë të mirë, bura, nështë ta pa shkollë, po janë konë bura, që kanë mëjtë fjallet. E sot, e përmena se sot hajnia, tradhtia, qelozia, uretja nda një tjetëre, shqiptarët janë shumë të do. Shumë të do. Për nashta janë pak në numër, nuk janë shumë. Jo. Nashta jemë hala të mirë. Jo, pak kanë betë ato shka eshit të mirë, sa ato përdi që po. Ne kemi të shtuat, se një budal, 15 meqëm me ponë me një dhomë, ajnë me pytjet e tyre, derin më nxezi banë 15 budalë. Një budalë së le drejtojnë 15 meqë. Falem deri shumë për qaj. Aji, bëtë mirë. Komune e jo dhe qajrit është me një diametrë të vogël 3 km e gjysë për 3 km e gjysë. Në thënë një pjesë shto në kurentatë, darën teritoriale në bonë, dredhi në bonë Macedonë. Pak edhe ne kina fajës të ashtu në pranum ndarja. Këtu në këtë vend, në 3 km e gjysë, 9 km e së përvajgjë katrorë, jetojmë 70.000 banorë. 70.000 banorë? Këmë në mërë dhe qajri. Wow. 70.000 banorë jemi.
Faleminderit shumë që më japët kohë. Oh, me ditë që shfarë ere jam të e një. Era buk. Ashtë koha me hinë në speed. Prap, ka pjesa e qajirit. A ko buk pa pare? Sa du? Për një me. Pas ka sa dush. A e lot? Si ka lut? Jena orë në Shkup, në vizitu Shkupin. A, shumë mirë. Po jam orë me një speed. Po? Që me net 24 orë pa pare. Pa pare? Po. Një me valla? Po valla. Me këshyrë veç mikpritjen e shqiptare këto në Shkup. Hes nuk ka probleme. A kësha mujtë? Vesh ta këshyrë mi asina me tavolin tash momentalisht. O, me hongra pa pare dhe shtu ullna. Ne, jo, na ju respektoj, na më tonën, sigur me pare me hongra. Kjo lokal është shumë i gjetër. A po? Po, është me tradicion shumë të madhe. Shtu që mundohemi me pas njerëzi sa ma shumë dhe mi respektu njerëzit sa ma shumë. Që sa është? Po t'i kon 70 vite. 70 vite? Po. Po shohë pasolla? Ka dhe pasoll në tavë, ka dhe mishpule, mishvici, ka edhe mishkin që ka nëjherë. Tanat mirat? Po, tanat mirat. Po mdo këtë që shqiptarë këtu në Shkup, po ma bëj kanë shumë atlet. I dua. Wow. Shumë, shumë faleminderit. Ju po firme. Faleminderit shumë. O, zoq parere. Pas ka marrë mali një njërën që bopit. E t'ju gjuhën bukës. Bum me bukës. Në kënaqe. Pa kojte? Jo kojt, po... Zia ka mujt me leviz. Ta shka përdu na me shku. Tu po, tu bo. Shumë falem dhe i rrët. Mas pari për mikpritje. Ish, nuk ka problem. Për pjallë të mira. Allah ju rujt. Edhe për bukën që nashtu. Edhe sa tjeni këto, e kini derën hapë. Shumë faleminderit. Sa duni jo, mundi me orë, me hangër, po... Më bjanë mirë që të njoftova. Ditën e mirë, pa ditën e mirë. Ajni mirë, po, tash, jardhërëme edhe Shkupit. Shumë mirë. Si jeni jo? Ej, mas të këllë jau Shkupën dhëmë javë dhënë. Ja, ja. Jo, pesa, jo, jo, jo. Qaj po, zonë, mere, pimeje, se jeni shumë. Zonë jam su me lipë, jo me falem derët. A që pagit në pëtë jo, po. A po, falem derët. Se Shkupët që shjene. Po, vala, derët që tash, jeni të ma knaqë zemrë. Jo, besoj që keni mu kanë knaqë. Vala, po, derët që tash, shumë të knaqë. Unë I hareshëm. Kështë jetë të? Shumë mirë, e mi shumë marë kohë. Jo, ta më puna, jo mirë? Mirë që na me punë qështë. Shkupe qështë është? Mirë, mirë. Shumë mirë, të klasë ka shkupe, me kërë, me kërë, me kërë, me kërë. Respekt për i krejtëve. Ne sonë që të përta. Një fmi i Kosovës, bënë sa dhe të burra Macedonisë. Keni ma respekt, ma qëtë ma. Ja, ja, ja. Kosovar pak ma ka dalë. A po? Falemderit shumë. Shumë falemderit. Shumë kaloni mirë. Shumë falemderit që nga respektut. Ditën e mirë. Falemderit. Si ju parë se serë më një. Gjithë ashtu. Shumë falemderit për juve, ju uroj shëndet. Falemderit. Edhe shpresoj që shihemi prapë. Falemderit. Falemderit edhe për parë, po. Kisha pas kokish mi ul dikun, po valla ja do të shkon të to vjen atë. Apo? Ai sa të to vjen ana. Falemderit. Zot mirë, kalofshi mirë. Wow. Ua. Çka ke e papritun. Pa tekst. Mesaro, hajde. Kupi qojmë këto pare? Që i kemi 5 edhe i majmë për raste emergjente. Si dihet jetës? Veç faleminderit publikisht aty në dy zojave. Vum vum Kawasaki!
Ka fundi i qarshis është edhe Kushumlihani, cili është një prej hanave më karakteristik, edhe më i madhi në pjesën e qarshis, i cili është ndërtu në kohën e perandorisë Osmane. Fatkeqësisht, me provova me shty derën, po ish mshel. Pse bën qka që karakteristik, është se e ka oborin shumë të madhë edhe ka pos pjesën e kuajve, po edhe dhomave ku kam pushu njerës. A ma na muna ish me pos qështu. Edhe me dronë. Ku që ka zemra e liri. Kjo është minarja e partë që po hypi, është minarja e Xhamis Mustafa Pashës, e cila është një ndër më të vjetrat në Shkopë, vitit 1492. Të këqyrim që është doket prej naltë. Një co shkallë, fladë. Wow! A përshë që sot verdhen? Objektin e verdhë. Qëto janë konë, atëherë zyret administrative të vilajetit Kosovës. Po zbresim dhe po shkojmë të kalaja. Të shkojmë edhe atje që shdoket. Ikim! Mendohet që kjo hapsire kalas, pra kalaja Shkupit, është e banume prej periudës e neolitit, ose kohës të hershmet dhe kohës të hershmet të bronzit. E vetë kalaja ekziston prej vitit 535, të me thonë kohës të Justinianit. Për shkak të rolit e pozicioni strategjik, kjo kalash pesher është sulmu, edhe është përdor edhe nga luftetar të ndryshëm. Këtë formë që e ka sot kalaja e ka marrë gjatë periudës së perandorisë Osmane, e cila atko është përdorë si kala mbrojtëse. Mos të harrojmë faktin kryesor është që kjo kala është e periudës ilire, e këto e vërtetojnë edhe faktet të cilat janë gjetë mrena në kala, si rënojat e një shpije 3200 vjeqare. Tëjkë! Dik. Ta që janë këtu i bo gati me i mshel. Ora... 5.
from Vienna, I stand a pass hour on my right. Yes, I'm Belchan. Spasa shumë, shumë njerës, po për ecim pak, po e këshyrim venin, notën, edhe të shohim tu po tu bo. Po lojmë qendrën edhe po shkojmë te Flodi, te lokali ku është familja Zotit Nazim, edhe tani shkojnë anë shpi, njoftohme, edhe të kalojmë pjesën tjetër të natës atje. Qëto henëm, qëto po dalim, pip! Ndokët sikur të gjamija lapit. Luk, luk, pa hajt! Hajt, gjejta! Për hajr, o, më shkoj veni parkingot. Për shëndetje, si ka lut. E i mirë, si po kaloni. Lindriti. Si, e i mirë, lindriti. Si, lindriti. Si ka lut. A? Jo, rrëni qysh këtë jo. Jo, bre. Po, adin qysh? Mirë, veç njëherë më falë se u vënova pak, po qytete i madhe dhe metëm. Mirë, kem ka pazari vjetër, jena kënaqë. Mirë shumë, vëlla. Kem ka pjesa e shkupit të ri, po kënaqësinë që e ndjem ka shkupit vjetër, ke adin më ishë me dalu si dita me natë. A më ndroksirë e ke ndjem? Vëlla po, shumë mirë ke, jena kënaqë. Këti kem përmasën modën, kërë fleshme në e këmë përkora, kur hishme i Kosovë si me ardhë mi tësë qajirit më të këse nishe vezën të lira, në kuptonë. Pikrish ashtë të të. Ngrofësia ndjetë, atmosferën e shion, se e di venin që nëmë vetin të sigur. Hangër po? Kena hangër gja ditë. Kena gja ditë mi të shka prej. Po thua? Mere hapin para. Ky ke djali Bacit Nazim. Po ndryshe, komandant Shkupit, që e konë atë pjesën ardhjanën ashtë e gjithë ma mirë, pashtrek. A këto nuk esha? Rruga, Shqipëria. Në Shqipëni? Ku, po shumë. A keni me hongre dhe jo, apo? Të shqiptarë e ndonë buhën është. Valla po. Që edhe kripo. Edhe nishën me buke ojmë. E zemën ma se ne vazhdojnë. Okej. Shumë falënderit. Zotë i dhorë shumë për e qatë. Falënderit. E ty të lumë shëndurët. Falemderi shumë, të lumë shëndurët se nga dhojmë e kishe qafë. Shumë e sheshme ke, falemderit. O problema në me, a i profesore dike, sa ja përzit, edhe ishte... Nga kanë bashku edhe shahirat, para mëna, i kanë hirë për neve. Se unë të flakë. Ka përshkojmë da? Tash përshkojmë të shpia zotrit Nazim. Shumë falemderit. A, që flamure. Që ti ka shpi ka nejtë ato që kjo konë. A po, a? Edhe atër u konë që kjo, a? E që këna ndru plonin pak, shpa do këna që tjashtë se ka pas më rëna. Që ja plisin. Djali i pobës, kina zinë. A po, a? Mirë, të qërë. Po, qështë jo. Qështë se ti. Falemderit. Falemderit shumë që në hapë dyrt edhe në botë pjesë e kësaj nejes. Shqiptarët e Shkupit kanë bo shumë për Shqiptarët gjatë luftës. E njën dërta është familja e Bacit Nazim që i kanë strehu dhe familjarë tonë. Nësë që mi gjithë këti, me ato 3.000 që konë që këna pas shumë bëbë në raketë në dërës. Po, po. E në atë kohë që shukonë, se pa marë parasysht edhe kushtet më atë mirë asion kanë, po që shkini mund me i majtë? Në
Se keni buke kripezen. Po. Çka kemi pas atë që më ndal gjithë bashkë. Po këto më duket e keni pas kogja vështirë me shku me i marr refugjat. Do thon me mri deri atje, janë kon dikon minimumi 3 post bloka në rrugë. Do thon që çdo post blok të kanë ardhur, kanë kontrolluar, kanë ndaluar, kanë lënë me shku, domethënë. U kon periudhë vështirë. E çush keni shumë me im shef. Tash janë mënyra të lloj-llojshme. Domethënë mënyra të lloj-llojshme. Rrugëve të dyta, treta, domethënë na për male, na për zona, na rrugë alternative. Nuk u zgjedh mënyra për më ndihmë. Ka po presion psiqik. Edhe fizik, edhe më shumë psiqik, pse shkon, kush shkon, çka shkon. Mi pa thon klientoni, mos u hakmerrni, ama mos harroni. Sarro. E du të me përkujtu, si të më të emisionat dokumentare, që o shumë i përshëndese dhe janë të mira që nuk ja brezave të ri me apkujtu, se kush ka qenë, shka ka qenë, shka kemi hik. Shema në Kongë televizion kemi shku, ma përkëthen Kongën, thot maqedonisht. Kongën me kënu në Dardani Beni Tupan, ku konë 6 mëjë dit pa të gjysh dhe nëjshë. Policit një të kënu të rejten të gjysh, edhe 6 mëjë dit janë përshka në Dardani Beni Tupan. Bajra. A, vetë Bajraci. Thamë se është Bajraci. Kam më e kanë shpjeguar fara të Bajraci, tash ato zero. Se ishte një i Partisë Komuniste, ha, një pavizë dhe një. Në Maqedonisë ku jam, po. Se di somo dietët, ma dietët që janë në periudhë kur i kanë ndaluar emrat, domethënë. Ta vitet e 80-ta, më shtat. Shebe, shebe. Po, shebe janë, thot, ja, si Dardan. Shkon me lajmërut, ja. Se qëfar kuptimi ka, oficiali? Dardan është fish që vi i lirë, ja, thot, zbon. Thot, shkon, kse më shpit, thot, Dardan, thot, zbon, shkon, kujtohet, kujtohet, nej, se qëfar. Thot, qësh për do me janë, thot, Dardan, qëta do me thonë, thot, Dars. Mi për këta, në alfabetin cirilik nuk kanë në dhe, edhe ja kanë shkujtë në dokumentet dhe Dardan. Ka do me thonë kuptimi dorë, ata dhe s'kanë Dardana, vetë ja kanë shumë. I me shumë ka të regu. Për fëmijën e 4, mos me dhënë shtesat e mos me siguru. Falemde. Sa ti ka pas një djallë të 4-tin, asë që ja kanë regjistru, asë faktikisht veç emin që ka regjistru. Por shdo mund një do është unë në shkrujnë pa ku sigurimat. Po, sigurim s'ka pas. Pra, si të mund, sa i nuk në nuk kemi pas drejt një pas të 4-tin. Që se 4-tin, dy do është me pa ku sigurimat, pa pise shtetis pa ku. Që, veç për shqiptarë o kanë kjo? Atë në kanë shti, ta shiu për qëtar, po për nacionalitetet jo maqenore. E jo për i natë i bëni fmi ma shumë. Para prakisht, vise dom me këta shokë, musafet, dhe me thonë, këta e kanë do këtë emisionin e parë. Po. Dhe ne mëndë këtimve shokëve dhe ne mëndë bacit kisha dosh me juru fatë dhe suksese. Shumë falemderit. Emisionit isha dhe ka jetë gjatësi, so Shqipnia. Falemderit shumë. Urimi ma i mirë që e kom morë, falemderit. Kur t'jeni gati pro shajirat, pja gjujnë na juve. Që kish pas bojë plakit që më së mbresnit të shpija. Mos i akordon e hiç tas se na smor me gas. Knuf zemra. O, sret prizreni, mori shkoder, hajde të rrim se te kam voter, mere dursin dhe tiranen, se na kështu vek zojmi nanen, kam fit diben, ohrin strugen,
Në respektu neve, respektu në konakin e bacit. Inshallah prap të takome, pagzime, pagzime. Ai me men e kina këtu në atë edisi i paracit gjemë, ju ne mruaj. Poli me... Edhe ati me djek, po të mirë që ka ndonë për imas tësë. E tash me e prindije. Shumë faleminderit. Ju uroj shumë shëndet. Natën e mirë. Faleminderit tani. Natën e mirë. Faleminderit shumë. Me thonë drejtën, unë pas ka marrë malli për qësi atmosfere, qësi ngrohtësie, për krejt eksperiencë që sot e përjetova. Pse më re jam vënë une kaq shumë? Unë për flej, e nesër që ome me nxez, natën e mirë, shihemi nesër. Mirë më nxez, a jeni shu. Kim flej, si këngj. Apo vrejën sytë, se po mënoj njerë që unë s'flej. Po takohemi me burrat prap. Edhe të këshyrum se çka po na sjell dita sotet. Sa që e të nejtë. Sa një po pa. Shumë faleminderit. Faleminderit që na erdhe. Faleminderit. Dokdo, mos ta harroni. Tash unë mësova vendin. Tash keni më thon. Faleminderit shumë. E shoha si bona bajat tash këtu ardh. Ai top ti ke shumë këtu. Ha, ja, pse? Apo. Faleminderit shumë. Nëse je kon më i dopt atëherë. Ajë rruga e mbar. Faleminderit shumë. Mirë që ishit mysafirët ton. Shumë faleminderit për respekt, për mikpritje. Tash unë e jo presë në Kosovë. Do të vim inshallah, veç me. Edhe ja u kthesha për të mirë. Amin. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Të fola shumë bacit Nazem. Faleminderit. Hajde, miru pafshim. Tung tung. Definitivisht ja keni anis me kombëtarët. Unë jam kënaqur për vete. Lumna që kemi si njerëz. Të shohim tash çysh po kalojmë edhe në qytete të tjera. Vazhdoj. Këtë rëndal dyshja rambostane. Mandarina. Mas shumë të pas ka argentari, borektari, hamburgertari, aritari. Vove kita parat, e? Dita? Nota. Dita nota. Nota dita.